Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Merakli i baklavës, i të spishtes. Baklavës të spishte, ka marak. Baklavës të spishte. Lokumat? Lokumat, vikendeve. Vikendeve. Tolumat? Ja. Jo, eklera? Ja. A? Eklera. Spedicene, ta? Ekleri. Ekler. Ta shqiptojnë, një, zdi, shqip nuk ka se kjo ekler është prej turqisë, po. Specialiteti i turqisë. Ekler është me këtë filin mbranda, kështu, po, shumë të me fanusht si film. Jem bëllu me paka qëkollat, do më thëmë pjesën e si për me. Me qëkollat, ja, veç pak lëve të spishtë, kam që, ha, për qëmine për kanë dhe obi. Të spishtë? Live, a, që të spishtë ja live, për nga kalzon da fina. Edhe adim që ka bostu. Kështë ka bostu? Unë e kompëshuar në e fotografi. Ti na ke dërgu e unë pja dërgoj, po ja të regoj abit një fotografi me 4 tepsia të spishte, që që është dushtu në veti kom pregadit më brëmë. Po, dëmë thonë një qerek tepsie nashta e shiojmë nesër, nashta. Nashti. Sigurt. Nashti. Ja, në gjyshje në punë në emision. Gjyshje në kërë. Kërë mi ekspozu shtu da bina. O, për shmime, thashtë të fori, të regoj, kanë hy shmime të fartë. Kanë ndryshu shmime? Po, qka ke vrejt që ka... Speci për shumë bë 2 euro, për 1.67, 2 euro në pazarish. Sëmburkat atë cilat për thush? Specat e gotë. A, specat e gotë, po e. Speci, u fry speci, ku bërë speci të ecë. Po, zvetesh, pa të gjoni që ashtë. Po folet me ta? Jash nga kepa pak ishtë i ruë. Kepa, sa u bo kepa? Kepa kara. 1 euro. Kilogram, ja? Kilogram. 1 euro. Po, se është kilogram. Kere ke bletë thesin, e ke bletë thesin me 1 euro, po. I përket kalumës kjo? Jo, në konë një nëllë, në, po kepa pak i lirua, këtë tira të kështë një qëta dhe 100, ka i të kështë një për 23 të tënë. Po, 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 definitivisht. Unë i kom pa disa kep, para një muj një market, pa di kështu që janë të paketume, ma 3 euro. Po, kështë, po. 3 euro, që ashtu di shka, të më vonë kje. A ty mundën me qenë 1 kg e gjysë veç? Hec ma shumë s'ka. Hec s'ka asë 1 kg e gjysë nuk e ka. 1.400, 1.390, 1.400. E tash pas kanë ra, me siguri edhe ato kanë ra se se kom pa. Po, ato është i liru, a spesat e këto tira, me djafë me këti këshin pazari këshin hypë qimimet. Unë për shamu dhe dash një propozim, pëse mishtoret nuk bëjnë një zbritje, me qenë se mishi është pjata kryesore, për e thomë. Qëka kështë dash ti me u liru për bajram, për shamu? Me qenë në qenë. Që to, që a shkojnë këto për bajram, që a shkojnë mishi më liru, midhe më liru, vaj më liru, gjitha më liru për bajram. Ka këmbëlsirat, kush i blenë të gacme. Ka për bajram i shtrajtojnë. Ku ka festa, ku ka Ramazan, Bajram, që to, ku ka festa, e shrajtojnë shmimet. E që të dhe inspektora dhe me dalë ma shumë trek. E sa ban një tepsi mesatare baklav, sa kushtonë adin? Me bletë gacme, me porosit. Prej 25 dhe në 45. Prej 25 dhe në 45 euro, një tepsi baklav. Po, e madhe. 45, ja po, e madhja. 45 e madhe. Po, kretjë në hypë to, dhe flia e, kretjë në hypë. Mantijet. Gjitha e një, për bajram hypin gjitha, këjtë rektorë të shtajtojnë. E këtë inspektora dhëtë me dojnë me këshu, pëse djejë u konë të tërshmin, djejnë një 75 në konë specat në pasarë. Dytë tërshme herë, ku me herë. E qëta, ne jemë pak këqi, se bashkë kërë kemë festa i shtajtojnë, pëse anët e kjo është pak e keqe. Kjo është e keqe. Hajde inspektorat nëse kemi na jo që na dëgjën, hajde shpejt në aksion sot. Me i po, kush ka, kush tek? Duhet me dollë. Këshire mishu u bon 9 euro, mishu i gjallë shë me ble, 9 euro, përta, mesh 9 euro shumë. E para 9 euro kom bifteko edhe ato, tash, te e përkanë cvinë. Shmimet jenë hatashme. Si të mësë sëtë, që mësë bajramin, tajten përshamë, ose në tremë dhe kemi posë, specit 1.65, 1.75. Hesh ma nalë t'ju. Dhe më thëmë bjenë specit. Me herë, mas Ramazone, mas bajramin me herë bjenë. Kjo është të keqë, inspektora, që tash dhëtë me dalë me kontrolu me këshyrë. Ata bashkë së zdole këkosh, kënë së mund me gjithë. Tira diti gjone për markipën e për tretë. Tajten është premë të rekimi ditën e dytë tretë bajramit, kështë që bajram është të la. I lirojnë. I lirojnë që ata kejti bojnë pazarët sëtë. Po, sëtë i bojnë kejtë pazarët. I ke përfundi pazarin Afrim? A i ke bletë gjitha? Po. Okej. Që ka përgatit një për drekë zakonisht për bajram? Për drek, na kështë në lapion të kemë jahni, thëmë, mesh me kip. A, mesh me kip, jahni. Ato a kemë gjithësysh, dolme në kemë edhe sarmet. Jani, jani a botë edhe me urez, apo? Ja. A s'ka urez? Vesh me kip. Jo, vetëm me qip, mesh edhe lëngu. Pa. Vesh me to, ato i kemë në lapin qesëm gjitha, që to i kemë
E ambëlsir, qka keni me bo? Sarmet, baklavën. Baklavën edhe ravanën e bojnë anashe. Edhe ravanin, okej. Vesh, baklavën po. Baklavën bini tërë dhëtë me bo, jo si ku këta që pështilën, po gruja që tri ditin a kom shatë atje, i ka thalua pet i kalon për sot me shku me marrë me pjetë. Mirë baklavën shumë. Kamën baklavën. Has baklavën. Haz baklavë. Kalën e mirë. Kalën e mirë, urime festa. Urime festa. Po do të dëgjohemi prapë edhe nesër. Gjithë mirat.